Për lullëzim bashën, tre kontratat e qeverisë shqiptare për inceneratorët e tiranës, firit dhe elbasanit janë vjedhja e shekullit. Në javën e dy të daljeve të ti publike, kreu i opozitës, publikoj dokumentin ku qeveria shqiptare ka parashikuar që në budgjetin e vitit arshëm të jap 120 milion euro për kontratat koncensionare. 120 milion euro tjera për kontratat korruptive të ashtu PPP dhe koncesionet vetëm për inceneratorët 20 milion e euro të tjera. I bëjthiri gjdo kujtë që ka ndërmen të ndërtoj një mardhënje kontraktuale me shtetin në 4 muajt e fundit të qeveris nike, tjeti jesh zakonisht i kujdeshëm, sepse gjdo kacide, gjdo tender, gjdo mardhënje, gjdo kontrat, do t'i nështrohet ligjit të ri antimafia. Përgjithsin për atë që pëndoth me për atë shqiptarve, e adresoj të ekë Prokuroria Speciale Antikorupcion, e cila ende nuk është shprehur për fazën e jetimeve. Dhe ku është thirja ime e përsëritur për spakun, ja që farë bëni ju ku nuk veproni, ku nuk ndëshkoni hajdutët, ku mbroni dhe nuk ndëshkoni politikanët e korrupturë, ja që farë bëni. Zotërin të spakut, ju inkurajoni vjedhjen, ju inkurajoni hajdutërin e parave të shqiptarve, Ju bëni bashkë përgjegjës që shqiptarët mos të kenë masat letësuse që kam tre javë e një ditë, që i përsëris ditë për ditë. Sfidës që Kryministri Rama i bëri për sondajin që e nëzjerë fitues në zgjedhje, Lulzim Basha ju përgjigjë në këtë mënyrë. Edi Rama kam baruar. Êshtë që shtjekohë dhe sa më shpejt, aqë më mirë. Opozita do t'i fitoj thellë zgjedhjetë, dhe dhe, dhe, dhe përdorë këtë fitore për t'ju këthyër gjdo shqiptari, pavarësisht për bindjeve politike, shpresën dhe sigurin për të nesërmen. Kryetari opozitës garantoj se pas gjedhive të 25 prilit, gjdo kontrat koncensionare do të kalojnë në kontrol, duke qeni bindur se do të rikthej shqiptarve parat e mara në formë korruptive.